Në këtë vilë, 4-4-shen në salmone të shiakut, familia Krasniqi kishte ngritur laborator për kultivimin e cannabis sativa. Pas informacioneve të agjentëve të antidrogës, policia Durrësit ndërhyri për çmontimin e shtëpisë së barit dhe vuri në pranga pronarin Fredi Krasniqi, ndërsa i vëllai Selmani, që e shihni në foto, u shpall në kërkim. Reportov sjell pamje të shtëpisë së barit ku policia sekuestroi 444 rrënjë kanabis që kultivohej me llampa elektrike. Ato bim ishin të mbjellura në katin e 3 dhe të 4 të kësaj banese private që ndodhet në pamjet. Pas me ne do të përpiqemi ta afrojmë pak në oborrin e kësaj banese ku pa. Mund të dallohet në fakt edhe operacioni policor që tashmë po vazhdon prej disa orësh që prej pasdites së djeshme, siç shihet edhe nga pamjet policia vazhdon aksionin për të larguar le të themi materiale të cilat ndodhen në katin e 3 dhe të 4 të kësaj banese. Kamerat e sigurisë në fakt duket se kanë kryer vëzhgimin e terrenit. Mes një muri të dyfisht, policia gjeti arsenal armësh që dyshohet se përdoren nga grupet kriminale. Është gjetur i fshehur një arsenal armësh i përbërë nga 10 armë zjarri Kalashnikov, një armë zjarri pushk, një armë zjarri automatik sharc, granata dore, një hark luftarak, një jelek antiplumb, një pal dulbi dhe municion luftarak dhe krerë të ndryshëm që u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Fqinjët e vëllezërve Fredi dhe Selman Krasniqi thanë se nuk kishin dieni për shtëpinë e barit, ndërsa nuk kursen batutat. Nuk kishin nuk kishin pasport ja, ja, si domos në shtëpi, në bot, nuk shkonte mend. Nuk shkonte mend. Nuk kishit ndjer aromën, duke qenë se bëhet fjalë për 400 bimë. Unë pi vet. Një aromë, një kam qenj bëku. Nuk e prisit. Se prisit e gjallë në botë. Një familje regullë, se familje janë zakonisht e mirë. Dikur për pare i ati, ka qenë fatorin. Hetimet do të vazhdojnë, deklaroi drejtori policisë Durrësit për zbulimin e financuesve të drogës dhe ekzaminimin e armëve. Autorsinë e vërtet të pronësisë së posedimit të armëve dhe të financimit të kultivimit bimve narkotike, me qëllim kapjen dhe nxjerrjen e autorëve të tjerë përpara përgjegjësisë penale.